Ekzistojnë disa lloje komisionesh të zakonshme bankare për klientët individ, si dhe për bizneset. Komisionet e depozitës, për secilën llogari të hapur për të mbuluar kostot që lidhen me mirëmbajtjen e llogarive. Komisionet e tërheqjes dhe transferimit. Shumë banka lejojnë klientët të bëjnë një numër të caktuar transaksionesh çdo muaj. Komisionet aplikohen pas një numri të caktuar tërheqjesh. Komisionet e bankomatëve. Këto komisione mund të tarifohen nëse klientët bëjnë tërheqje mbi limitin e lejuar nga bankomati dhe nëse përdorin bankomat jashtë rrjetit të bankës së tyre. Komisionet e kartave. Kartë krediti ose debiti, të tilla janë pagesa vjetore e mirëmbajtjes, tërheqje nga bankomatet e bankave të tjera, lëshimi i pinit të ri, tarifë për lëshimin e kartës së re, e të tjerë. Komisionet e mbi tërheqjes. Sa herë që bilanci llogarisë së një klienti bie nën zero, llogaria pëson një tarifë overdraft, duke tërhequr paratë që nuk i dispononi në llogari, banka në thelb po ju jep një hua. Komisionet e mbi tërheqjes janë komisionet e përpunimit. Komisionet e pagesave të vonuara ndodhin në rast se klientët nuk paguajnë detyrimin brenda datës së shënuar në deklaratat e tyre. Të gjitha bankat duhet të jenë transparente në lidhje me komisionet e tyre dhe t'i publikojnë ato në faqet e tyre zyrtare të internetit. Bankat e ndryshme kanë politika të ndryshme kur bëhet fjalë për komisionet. Mos harroni, gjithmonë lexoni dhe rishikoni me kujdes kushtet në kontratën tuaj të shërbimit. Në rast se ka kushte që nuk i kuptoni, ju lutemi të flisni me bankierin tuaj personal. Autoritetet qeveritare dhe Banka e Shqipërisë kontrollojnë këto praktika me rregullore të veçanta për të siguruar raportimin, përmirësimin e standardeve të transparencës dhe mbrojtjen e klientit. Tani që keni të gjithë informacionin, mund të gjeni një llogari bankare që i përshtatet dëshirave dhe nevojave tuaja. Merrni parasysh një llogari të bankës Raiffeisen. Ne ofrojmë hapjen e drejtpërdrejtë të llogarisë rrjedhëse duke klikuar my.raiffeisen.al dhe regjistruar dokumentet në mënyrë elektronike. Hap tani llogarinë tënde bankare online.